të pasyra me një. Po, na iku gjithë ky shans, na iku gjithë ky shans. Nëse se prapë bëm ne dhe gjatë kështu emisioni. Gjithsesi, njerëz ne jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar tani me atë pjesën le të themi të 8 Marsit që ka shumë për të diskutuar. Në fakt sot do të flasim për nënat vetë ushqyese. Do ta kemi një të tillë në studio por derisa të vi se është ky trafiku I mëngjesit që ndodh gjithmonë, por po ashtu për të folur për këtë temë por edhe për shumë tjera lidhur edhe me ditën e 8 Marsit, ditën e gruas, ne do ta kemi psikologën I Belinda Halili. Ajo është këtu, kështu që ne e ftojmë këtu në studio. Përshëndetje, hajde Linda. Mirëmëngjesi. Linda, mirë se na erdha, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urime të 8 Marsit për ty. Faleminderit, gjithashtu urime edhe për ju dhe të gjitha gratë në botë. Si jeni zgjuar këtë mëngjes? Mirë, mirë. Kështu jeni person mëngjes apo se po, keni se puna juaj besoj fillon kështu herët. Po. Mas pari filloj mëngjesin me veten, mandej me punën, kështu që po rutinat e mëngjesit janë ndoshta pjesa më e preferuar e imja. Mirëm çdo ditë me sport, mandej mëngjesi. Mu më lashë shumë përshtypje fillimisht emri, I Belinda, apo? A ka ndonjë kuptim interesant kështu të veçantë? Po. Sepse gjithmonë kur dëgjoj emra që si kam dëgjuar më parë, e kam përshtypjen që e ka një kuptim shumë të veçantë pas ti. Ibe është një heroin shqiptare, Ibe Palikuqi, edhe Linda, kuptimi I lindjes, ardhes një, kështu që kanë vendosë me eri për trinë, thujnëza, emri në asoj heroine. Mirë po, unë jëmë heroin në shtanë tjetër dimension, jo të luftës. Ti e një heroin në fushën e psikologjisë, apo? Fix, në fushën e psikologjisë munduhem që t'jem person që I... Kujdes në mas pari shumë për mirëqenjen e ambientit edhe familjes ku jetoj, më ndej më përgjësi me pacientë, me njerëz me cilë të punoj. Po, mirë. E kuptoj. Tani, sot është 8 Marsi, edhe do flasim pak për normalisht, për gratë dhe me punën të në ty e të lidhin shpesh, apo jo, me nënat vetushqyese, me gratë që vine dhe kanë konsulta me ty, apo le themi terapi të ndryshme. Qëfar mund në thuash për këtë, si është kjo, në thënë, puna jote me gratë dhe a kanë më te për hale, më te për shqecime, apo kanë momentet lumtura që ndoshta I ndajnë dhe me ty? Në faktë ndoshta gjatë pjesës kër kom qenë ende pa filluar pune në fushën e psikologjisë, kër është diskutu në ambjente sociale të themit shoqërisë dhe familjes për pjesën e nënave vetushqyse, si kur ka ardhë me një presion, si kur ka qenë pjesë e dhimbshme, si kur janë ndoshta një farforme, janë po me një sy tjetër, me syrin e dhimbjes. Sot ka ndryshuar kohët për të gjitha ato gratë cilat janë, leta themi, punojnë, e ka një stabilitet në mirëqenjen e tyre, po flasim ekonomike, pasaj ka një determinancë për të arritur një familje të shëndechme, të shëndosh, më thënë fëmi pa presion dhe pa ndoshta pa ambient jo të shëndechëm. Pra po themi nuk është e letë, sepse nuk mund që për shembull një nën ta bëj dhe rolin e babait. Edhe pse mundohen, mirë po e rëndësishme është që kur të vijë deri te shkëputja e një marrëdhënie, çiftet të kenë mirë kuptim për njëri tjetrin, edhe të ndajnë detyrat e punës karshi fëmijëve, sepse është tepër e rëndësishme që fëmia të kenë edhe pjesën e kujdesit të prindit tjetër, për shembull, pavarësisht me cilin jetojnë. Ndoshta është e vështirë ende për shkak se shoqëria ka tendenca të jetë patriarkale, por jemi duke edukuar. Ndoshta po punojmë shumë në këtë drejtim për ta zbehur këtë dhe ndoshta një të ardhme të afërt për të mos patur tendenca të tilla. A ka dallime në këtë pjesë duke pas parasysh gjatë këtyre viteve, gjatë gjithë këtyre viteve sa e ushtron këtë profesion?
dalim në që kuptim? Në zbutjen e patriarkatit. Besoj, unë kam ndoshta një dekadë që punoj si psikologe klinike. Në disa pjesë të Kosovës, ndoshta ende ekziston kjo tendencë, por ju e theksuar si që ka qenë, ndoshta, sepse dhe nuk mund të bëj një krasim të sakt, sepse në atë kohë nuk kam punuar, po në këtë dekadë që punoj, po, ka dhe ka jashtë zakonisht prinder të kujdeshëm dhe të përfshirë në edukimin e fëmijëve të tyre, pa mbarësisht a jetojnë bashkë me partnerin cilin e kam pasë në fillimet të tyre, apo jo. Dhe janë shumë të kujdeshëm, bëjnë pyetje të jashtëzakonshme që lidhen fiks me marrëdhënien dhe me fazat e zhvillimit të fëmijëve. Kështu që besoj që kanë filluar ta kuptojnë se sa të rëndësishëm janë në familje, jo vetëm për ta ngritur zërin, po edhe për ta facilituar ndoshta gjithë procesin për të cilin edhe kanë kontribuar dhe kanë ndërtuar një familje. Si është nga ana psikologjike në momentin që përshëmën ka gra që ndështë adhe qoftë edhe të pyesin jo vind të dy që takohen në momentin kur dhe më thënë e themi është ndarë me partnerin dhe pastaj është po e them kështu shpresë më stingullë e keq po e mirë atë titullin nën vetu shqyese. Në filime gjithmonë, në qoftë se marrëdhënia është shkëputur pa miratimin e të dy palëve, është shumë e vështirë për të dy partnerët, sepse ideja është që nuk është vetëm nën vetu shqyese pastaj, po ka edhe një mëri tjetër të problematikave që lidhen dhe pavarësisht sa fëmijë janë në familje, dyfishohen mandej nuk po mund të them problemet, po obligimet brenda familjes. Në qoftë se partneriteti është i shkëputur me marrëveshje, atëherë gjërat janë shumë ndoshta për përsyrin e tjetrit prapë duken jo shumë në rregull, mirë po për të dy persona që e kanë marrë këtë vendim, është, ta themi, është më pak e dhimbshme, obligimet janë të qarta, roli të dyve nuk ndryshon, pa pavarësisht që ambientet ku ata do të jetojnë janë të ndryshme, por roli kundrejt fëmijëve nuk ndryshon, janë të përfshirë aktivisht për shembull në aktivitetet e fëmijëve ose në marrëdhënien për shembull për ta socializuar fëmijën jashtë etj. Para gjithmonë është, ndoshta edhe në moshat kur fëmijët janë më të vegjël, ideja është pse janë më të mëdha, sepse baza ose principet e edukimit mbiren këto fëmijët, shumë herët sot, fillojnë të bëjnë pyetje për të cilat neve kemi përgjegje. Edhe në ato pyetje, kur ata i bëjnë, atër këta prinder, ndoshta në fillimet e tyre kanë shumë dëvështirë të përgjegje, nuk din se a duhet të jenë sinqert, apo nuk duhet të jenë sinqert, apo duhet t'ja fshehin situatën e tjera. Gjatë punës time, unë gjithmoni këshiloj dhe punoj bashkë me ta që t'jenë 100% të sinqert, pavarësisht sa e re që t'jetë mosha, fëmija duhet t'a kuptoj qëfar pëndodh në familjen e ti. Është shumë a mirë t'a kuptoj prej prinderve, prej nënës, babajt, se sa prej rrethit, sepse na kevi tendencë që rrethit si japë shpjegime që ka pëndodh me familjen, edhe është shumë a pak e dhimbshme për fëmijën, edhe është ndoshta në tutje pastaj, në fazat e zhvillimit të ti, a i ka kuptuar që mund të mbështetet të këta njerës që e kanë sjell në jetë, sepse kanë qenë të sinqer dhe ja kanë treguar situatën realisht, të vërtetën si që është. Tani, kur vjen të marrë, si kur afron të marrë, se gjithmonë kjo pjesa që jo dhuna ndaj grave, jo presioni psikologjik, etjer, a si shikon në punën tënda, ka gra që vinë nga këto raste dhe drejtohen të këty? Po, në fakt, fatkecisht, sidomos kohët e fundit tani, ka pasur një tendencë dhe një rritje të problematikave në familje, dhe ju vetëm të dhunës fizike, po edhe lojeve të... A vje kjo se rezultati pandemis, në shta? Po, shiqoni tani, pandemia ndoshta ka qenë një port për me ose një pasqyrë për mu të regu ma realisht. Në qëfë se egziston një marrëdhënie disfunksionale, po themi ka lojet të ndryshme të dhunës brenda, duke filluar nga jo psikologjike, fizike, tjera. Mirë, po ideja nuk është që pandemia në isolit gjitha këto. Pandemia ka pas vështërsit e saj dhe akuma jemi duke vujtur të pjesë.
Ideja është që ndoshta mos edukimi dhe tendenca për të viktimizuar pjesën e gjinive ka ndoshta edhe ka bë këtë keq kuptimin. Ka gra edhe në çfse nuk do të ketë mbështetje as institucionale as sociale, do të jetë shumë vështirë që ky fenomen mas pari të kuptohet, e mandej duhet një pjesë e shkurtër për më studiu, më bë një farë lloj le ta themi vlerësimi real nga çka po vije, dhe mandej duhet më intervenu, po hala ma e thjesht, se më bë kjo duhet më bë fix, po duhet më bë një farë lloj preventive imediate, se na nuk mund të presim tash të dunuan njerëzit për me nxjerr studime konkludime. Dhe ndoshta ideja për me preventu këtë pjesë është që të edukohen njerëzit shumë, sepse duhet të mësohet perspektiva e tjetrit. Unë akoma shoh, takoj njerëz që nuk e kanë idenë që duhet zhvilluar perspektiva për tjetrin. Jo çdo mendim duhet domosdoshmërisht të jetë i njëjtë me bashkëshortin ose me bashkëshortën. Jo çdo veprim është tendencioz ndaj partnerit që e kin shtëpi. Jo çdo fjalë ka konotacion, le ta themi, negativ për dukjen ose për mënyrën si flet tjetri ose si sjellet ose si kujdeset për shembull për fëmijët e tjera e tjera. Do thënë në momentin që zhvillohet perspektiva për tjetrit, ulet tendenca për me qenë kritik ndaj tjetrit edhe për me ndoshta edhe për me ushtru edhe agresiv. A kanë ardhur çifte bashkë, do të thënë edhe bashkëshorti edhe bashkëshorti partner të ndryshëm tek ty? Do të thënë ndoshta në pjesën në vargjen e specializimit të psikologjin klinike unë punoj si psikoterapiste. Edhe subspecializim i imi është psikoterapia në qift. Tashe disa vite kam punuar dhe vetë duke u ngritur, u edukun këtë pjesë, po kam pas qifte që dhe kam ende në proces që punoj me ta. Ndoshta kjo është pjesa më e lehtë kur ata vinë dhe kërkojnë këshillim së pari, e mandej psikoterapi, sepse janë në dieni që diçka nuk po funksionon mes tyre, ose kanë vrejtur që ka filluar një marrëdhënie jo shumë e përshtatshme, ose që nga fillimet ka qenë jo e përshtatshme, dhe nuk përfundon një marrëdhënie që nuk ka dashuri në mes çiftit. Ka marrëdhënie që përfundojnë kur edhe personat duhen shumë. Ndoshta deri në fund, shumë. Pa ty sun jetoj dot. Fix, mirë, po ideja është që pjesa e komunikimit i bën ata që me u shkëput ose me u nda prej njëri tjetrit. Komunikimi i pashëndetshëm, tendencë për ta etiketuar tjetrin, për ta kritikuar jo në mënyrë konstruktive, por duke i vënë në pa për shembull problemet me të cilat ndoshta ai po kujdeset që ti përmirësoj, por nuk ka shkatësi, sepse të gjithë njerëzit nuk kanë shkatësi për me përmirësu diçka. Për këtë arsye edhe ekziston pjesa e kërkimit të ndihmës. Edhe gjithmonë njerëzit do të veprojnë ashtu siç e ndjejnë, po kur marrin një këshillim adekuat ose edhe kur marrin ndoshta aventurë jo shumë të lehtë për të bërë psikoterapi në çift, atëre ka të ngjarë që përmirësohet pjesa e komunikimit, ka të ngjarë që vetëdijsohen që ky komunikim nuk pas ka qenë kaq pasiv agresiv, mirë po vetëm është dashme u ndryshu toni ose mënyra rraditjes së fjalëve në fjali etj. Po apo vetëdijsohen edhe me atë faktin se nëse ka probleme të tilla mund të marrim këshilla nga psikologu? A e kanë të lehtë të vinë te psikologu? Tani, me saktësi, nuk e di se sa e kanë të letë. Ndoshta prapë po themi, për shkak të ka filluar të ndryshoj shumë. E letë nuk është, sepse ti po vije dhe në një person që nuk e ke takuar asë një herë në jetën tënde, do të nxjerrësh të gjitha gjërat e... Po shpeshem fakt pikërisht kjo e bën më të letë. Faktit që nuk e një përmish prej ato që indjenë. Do shta ndo një herë të disa njerëzë bën më të letë, të disa njerëzë bën edhe më të vështirë. Ndo një herë për shumbull thrasin, më konsultojnë dhe pastaj thonë për shumbull që a mund të vi unë një herë, mas ne ta sjellë bashkëshortën ose anas sjellë tas, ose për shumbull po vim të dy, mirë po këtë pjesë do e të regojmë pjesën tjetër, për shumbull kam nevoj ta flasë personalisht. Dëgjo, në psikoterapi kriot një dinamik, let
ta themi shumë interesante, sepse nuk jemi ne tre persona në psikoterapi, po jemi katër, sepse dhe partneriteti është një etni në vete që vje ndoshta që kërkon kujdesin dhe këshillën më të madhe, sepse ajo është e ndërtuar nga dy njerëz se vjen origjinale. Dhe nuk mund për shembull që unë një këshill ta përdor, le ta themi për 3-4 çifte, sepse dinamika është varet secili mbas historisë së vet apo. Dhe historisë, po nga njëra historitë janë si të ngjashme, po ideja është se ato rrethana të tjera pastaj janë gjëna. Rrethonat janë të ndryshme, mandej but kuptimi është i ndryshëm, mënyra si e kupton tjetri, edhe natyrisht përvoja për shembull terapeutit se si duhet ta trajtoj këtë pjesë. Do kthehemi sërish tek nënat vetushqyese. Në rregull. Dhe do doja të pyesa çfarë këshilla ju jep ti me atë sa të ka rënd të punosh. Me atë sa më ka rënd të punoj janë gratë jashtëzakonshme, janë kanë një vetëdijsim ndoshta për te i vetëdijsimit që e kemi ne të tjerë që nuk ballafaqohemi me këtë problematik. Edukojnë fëmi jashtëzakonisht mirë, edhe që kam pëlqen më shumëti është që kanë këtë, sepse e kuptojnë pastaj marrëdhëniet njerëzore në një dimension ndryshe, jo si që kemi kuptuar deri në këtë pikë. Edhe ideja është që pastaj fokusohen shumë te puna dhe te fëmijët. Dhe kur unë bëj këshillim me to, i thëmë që së pari duhet të fokusoheni te vetë. Ja, të kujdeseni fort për veten, për mirëqenien tuaj, sepse kështu do t'jeni. Dhe reflekton po kështu do t'jeni njerëz dhe më të mirë për fëmijët tuaj, për ambientin ku punoni dhe do ta ndjeni, do ta ndjeni tek vetja juaj që të qenit nën vetë ushqyese nuk duhet që të jetë stigmatizuese ose të viktimizoheni, po thjesht ta jetoni jetën ashtu siç ju vije, siç ndiheni, edhe të punoni që kontributi juaj të jetë i mirë. Pastaj të mbaj veten, pastaj edhe fëmijët. Po. Tani ne kemi një nën vetëshyese këtu, do ta kemi këtu në studio. Tashmë ajo do na bashkohet. Po. E çohemi dhe e presim, është Laura Kryeziu, e kemi këtu në studio. Hajde. Laura, përshëndet, jemi në sonë erdhe. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kjo vonë sa ime dhe tregon që jam nën vetëshyese. Përshëndetje. E kujtojmë se vjen Laura. Mirëse u gjeta. Bëni vend për njëra tjetër aty, ratoni jeni mirë apo? Shëndetje. Laura, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, kërkoj ndjes pak për Vanesën. S'ka problem. Edhe pse komunikacioni ishte... Êshtë e kuptu fëntuar të mëngjesi, tre pasere i kemi këtu Vanesat, për shkak se komunikacioni s'kemi qaj bojmë. Pa tjetër, pa tjetër. Fillimisht, gëzuar të të marsin. Faleminderit. Gëzuar. Edhe juve po ashtu. Faleminderit. Edhe pse tek ne në Kosovë zakonisht e marrin që 8 marsi festohet vetëm për nënat, apo gratë, por ja që prej moshës 18 vjeqare, se cila femër quhet gru. Ke apo s'ke martu me, kështu që urimet që të gjithave. E morëm edhe një sharim fakt, se në fillim të emisionit të tisja, duesh që t'ja uroj pra në verës ose jo, por gëzuar për 8 marsin për të tre, me që janë një gjithë një alë këtu. Tani, po flisnim për në natve të ushqyese, se bashku me psikologën, e do të kemi kështu një debat këndshëm. Por ti je vetë një nën vetëushqyese, apo jo? Atër, pësuaj se të gjithë edhe na njofin, pasi që marim pjesë në debate nga më të ndryshme të gjitha këto, i kësha lu të kamermanat më smafroni shumë prej mbi peshës, se dhe umori është i mirë për ndryshe, është puna, zvoglëm një mu këtë pjesën. Jo, është problemi që... Faktikisht në natve të ushqyse njife në përgjësi, sepse janë ato që mësë shumë të lëshojnë zonin për të drejten e gruas dhe femrës përgjësi në shoqëri. Kështu që unë tashmë ka 16 vite që jam single në natve të ushqyse, i kam 2 djem, ishin 23 dhe 6 vjeqar, tashmë janë rritë, 21 dhe 18, kështu që ka kalu një kohë e mirë. Unë e kom një emocion të veçantë kur u futa këtu në ambientet e AB-s, që ka dashtë me i falenderu në gjithë profesor të me të atërshëm, bile i kisha përmend gjithë Ibrahim Berishën, Ilir Tofën, pastaj është Raman Paçarizi, profesoresha Remzije Shahini Hoxhaj, Mimoza Doko,
Artan Fuga, Odi Krosa, shumë profesor që edhe na kanë ndërtu dhe na kanë bërë të tillë. Siç jemi sot, sepse ka qenë pikrisht periudha kur unë isha divorcuar, 2006, kur edhe fillova studimet këtu në AB për komunikim masiv gazetarin. Pas kemi rikthy. I rikthy, por edhe profesorët ka qenë edhe AB-ja do të thotë kishte filluar në atë kohë. Kështu që u rritëm bashkë dhe u ndërtum deri sot. A është sfiduese të jesh në ambient ushqyese si kanë qenë këto 16 vite? Edin çfarë është më të themi mbase më e dhimbshmja, por edhe qesharakja që nuk është problemi apo nuk është vështërsia me i rrit fëmijët vet, sa është vështërsia që të shkakton paragjykimi i shoqërisë. Të thotë edhe pse kanë kaluar 16 vite, unë vazhdoj të paragjykohem nga çdo kushte në çdo vend. Dhe jo vetëm unë, gjitha nonat vetë ushqyese, nuk e di pse ky defekt është tek ne në shoqërinë tonë. Por çfarë është më e keqja që më së shumti paragjykohemi ti quaj ashtu pseudo intelektualet, qoftë në institucione kur shkojmë, kur kërkojmë të drejtën tonë, thonë, hajtë se po shihet që i e pa burt, kalon burri se e pas ke zonin e nalt. Qoftë në punë, nga redaktori që thonë vetëm ti je e zësh me këtu. Pasi që tek ne të kërkosh drejtën tënde, pikrisht nuk përkon me atë se është e jotja dhe është e drejtë e jotja, por është e pa edukat ta kërkosh. Të çfarë të servohet, atë edhe duhet ta pranosh. Po, domethënë hajti do ngre zërin këtu. Ta pysim pak psikologën, nga kjo anë të paragjykime tona janë shumë ndaja, apo? Tani, ideja është që paragjykimet ekzistojnë në çdo vend të botës, ndoshta në shoqërit më pak të edukuara, janë më shumë, verbalizohen më shumë. Ideja është që ne vetë si gra, sepse barra kryesore i bie grave për ta edukuar shoqërinë, të edukosh një grua, domethënë ke edukuar një brez, ta edukosh një mashkull, një burrë, ke edukuar vetëm një mashkull ose një burrë. E ideja është që neve ndoshta para se të marginalizohemi si kategori, duhet që të bashkojmë forcat me njëra tjetrën, të ndajmë përvojat e eksperiencat tona fort, dhe nuk duhet të kërkojmë të drejta nga askush, sepse nuk janë ata që duhet të na japin të drejtat neve. Ne jemi meri edhe bëjvi. Fiks, ne jemi ku jemi dhe nuk duhet të kërkojmë nga dikush diçka. Është ideja po flasim për pjesën e ndërtimit të aspektit shoqëror edhe kësaj pjese. Ekzistojnë të tilla shumë bukur i tha zonja. Për shembull etiketimet të tilla dhe na çfarë folëm pakës për etiketimet. Mirë, po ideja është që mënyra më e mirë për me vetëdisu tjetrin kur ka një lloj tendence për ta ngrejë bisedën në këtë nivel është që ta injorojmë komplet, t'i bëjmë me dije që një nivel i tillë i komunikimit unë nuk jam në këtë pikë që po nuk jam pse e saj, sepse ata me eksperiencë pastaj na fitojnë nëse bim në nivelin e tyre, ose janë mësuar, kanë eksperiencë. Për juve është paksa e lehtë mbase që keni përvojë dhe njohuri si psikologe, dini, do të thotë, po ka edhe njerëz që janë sensitiv, sidomos periudha e divorcit, ato që janë në vitet e hershme të divorcit janë më të ndihshme, përjetojnë ankth, kanë ndryshim nga më të ndryshmet e gjendjes, ndrojnë vendbanim, ndrojnë, do të thotë, prej gjithçka coptohet, përgjysmohet, një ndrim shumë i madh. Dhe pasaj ka femra nga secili vend, do të thotë që kanë shumë vështirë të me kalu këtë pjesën e paragjykimeve, që është pjesa që më së shumti e lodh femrën. Unë kisha edhe një kritik, me thonë, kur neve në ndojnë, me thonë, si një shtres që në shofin, ne nuk jemi viktima. Kjo është diçka që është, do të të emiratume me leqë, ka të drejtë gjithë se cili të bëjë divorcin, do të të nuk është diçka jashtë leqëshme, për ndryshe viktima nuk jemi dhe ne kemi të drejtën tonë si çdo njeri tjetër në shoqëri. Dhe ne nuk po kërkojmë përkrahje, dikush thotë ti përkrahim në natë vetë ushqyese. Jo, nuk ka nevojë, sepse mu ligji ma mundëson.
ligji ma mundëson 1-10, por është tjetër që ligjet, institucionet tona nuk i njohin që ato ligje janë në fuqi, dhe çfarë është më e keqja dhe vetë ne nënat vetushqyse nuk lexojmë shumë për ligjet, por në përgjithësi shoqëria, për me i ditë dhe me i njohë se cila është e drejta jote, qoftë edhe si punëtore në një institucion, qoftë edhe si familjare në familje, ku ka pastaj është kjo pjesa e trashëgimisë, gjithë ato që ndërlidhen, sepse kur divorcohet, do të thotë femra, vajza natyrisht që pak preket edhe familja e nënës vetushqyse. Kështu që ato lidhen gjitha, por unë do doja që gjithë ta kenë fatin të kenë familjen si unë që e kam për me mbri deri këtu, sepse me të vërtet pa mbështetjen emocionale, por edhe financiare, mos të harrojmë, nuk munden mja dalë nënat vetushqyse. Ende sot e asaj dite, unë nuk kam do një përkraje të themi institucionale, edhe alimentacionin që e marë, e kam shumë të përgjysmu. Qëfar ligjisht, le themi, egzistojnë edhe të drejtash egzistojnë nga jo, qëfar kem suar ti, ndoshta për gjitha ta ato nëna vetushqyse që nuk i din të gjëra, edhe në ndjeki në këto momente, dhe ndoshta mund në i tregosh disa për tyre në fakt që egzistojnë. Por në qofë se, për shembul, nëna vetushqyse gjatë kosë të divorcit e kanë fitu të drejtën për kujdesin e fëmijët, dhe në ndërko kanë betur pa punë, ndërka që pala tjetër dhe tëtë ishë bashorti tyre, baba i fëmive, është në pozitë të mirë financiare, atër ligjërisht nana ka të drejtë me kërku një loj page edhe për vetën e saj, për kujdesin që po e banë për fëmijët e tyre, edhe pse e ka dhe tëtë një kujdes. Këto besoj që nuk e dim, pastaj përveç alimentacionit për fëmi, ta kanë alimentacioni edhe për nanën që ne ende nuk di që egziston apo që ka arrit me marrë ndonjë femër në Kosovë, ndonjë gru që është divorcuar në Kosovë. Kjo është e drejta. Por edhe diçka tjetër ka që psikologja ndërsa kishte me e folë edhe për këtë pjesë, unë jam shumë kritike edhe tek nanat vetushqyse në raport me sjellin me ish bashortet e tyre, pavarësisht që kanë kaluar në periudat fështira, që nuk janë dame të mirë, si që thot popullë ashtu si që më kanë dohë dhe mu, unë nuk lodhëm asë njëherë për me unë mundu ish bashortin tim, me e binë që ne duhet i përmisojmë raportet, përshkak se janë fëmi që gjithë jetën do të në lidhim bashkë, deshëm apo s'deshëm, sidomos nanat në mosh të rejtë që janë të divorcuara, ju lutem, mos i flisë një keqë për babajnë e tyre, sepse kjo kryon një mleft, një urejtjet madhe dhe pastaj do t'i ndjek gjatë gjithë jetës. Dhe të duhet presim një kohë, unë kam pritë diri sa fëmijët e mi janë bëhet 18 vjeqarë, për me kuptu që ne me dhunë jemi largu nga shtëpia, dhe ata par letrë gjykate, sepse edhe policia në atë kohë fatkecisht kishte polis të korruptuar, që do tëtë nuk ka funksionu dhe ende fatkecisht, edhe sot e asaj dite, këto gjana bëhen me të njëfshëm e jo si pas ligjit. E, kuptaj. Në më dhanë, është një zingjiri madhë, halkash, problemesh, institucione me normalisht me problematikat atyre, që në faktu urojmë shumë të regulohen, edhe që të pakten, jo vetëm për 8 mars, po edhe ditë të tjera të ngrejtë zëri. Edhe një gjatë tjetër arruva me cek, nana që punoj, nana të vetushqyse me leqë, do të tëtë në ligjën e punës, është edhe një pjesë e veçantë për nanat vetushqyse, kur edhe pjesa e pushimit, por edhe pjesa për kujdesin, kur e kanë fëmijën smut, e kanë 7 ditë plus më shumë se sa njerësit e zakonshë, me gjatë që asë pundhënsit nuk ju tregojnë që e kanë adrejt, unë e se kom kuptu e kom kuptu vonë, më basë shumë një kohë e gjatë. E kuptam. Një pytje për fund, a ndikohen fëmijët nga këto parëgjykime që kanë nanat e tyre? Edhe nëse nuk ndikohen direkt, ndikohen indirekt, është psikologja këtu, nuk kemi kohë, unë edhe u vonova, fatke si shpresoj që herave tjera, por do të njëse më heret, unë kam kalu edhe gjendje angthi, sulme paniku, për fatmirësisht që jam drejtu, atër nuk ishte shumë psikoterapist, tashmë po ka në Kosovë, kanë ku mu drejtu, atër u deshëm me shku në Maqedoni, unë ende sot asaj dite e kam psikoterapistin tim personal, të kësha bo thire gjithve, jo vetëm të divorcumve, po sidomos ne në Kosovë kemi shumë nevoj ta kemi një psikoterapist, sepse me të vërtet kemi probleme, lirisht mu i me thonë, dikun 70% e shoqëris jemi me të regullim personaliteti, me personalitet dyfisht. A, është e nevëshme gjitha kjo dhe mbyllim, shumë shkurt.
Në gjendje kriza, në gjendje traumatike, njerëzit psojnë edhe ndryshime neurobiologike. Për shkak të stresit, ndryshon rrjedha hormonale, si pasojë kësaj mund të ketë ndonjëherë sjellje të cilat në mjedis ose në rreth nuk janë shumë të pranueshme. Për shembull, ngritja e zërit ose shtyrja e derës ose diçka tjetër. Nuk po them që kjo duhet të mirret normale, thjesht duhet të mirë kuptohet sepse është reagim në impuls. Dhe në çufse nuk reagon pala tjetër, personi që e ka bë këtë sjellje e kupton shumë mirë, të rjeket dhe kërkon falje. Nëse reagon pala tjetër, vetëm, si më thënë, vë zjarr. Okay. Ideja është që njerëzit që e ndjejnë, jo vetëm patën ose s'patën probleme, por thjesht ndjejnë që duhet të kenë një mendim ndryshe nga opinioni i tyre, është mirë që të këshillohen. Do më thënë, me patjetër psikologun, psikoterapistin, po të kenë një person në krah me përvojë ndoshta në gjëra të ngjashme dhe ta diskutojnë. Nëse nuk marrin përgjigjen e kënaqshme, pastaj ekzistojnë profesionistët. Unë e di që është koha e për profesionin të keni të asi, vetëm kisha dashur me kërku ndihmën prej psikologëve dhe psikoterapeutëve, jo dikën që mendojnë për krajë sepse familjarët apo dikush tjetër tu dosh me na ndihmu e tu mos di se si ndihmohet personin atë ku edhe na pengoj. Fiksisht profesionale po ka një herë ka nevojë njeriu dhe normal ta ketë një shok shoqë të dhurë për këtë po e diskutojmë që është tepër e rëndësishme. Nuk e di a jeni ju nën vetë ushqyse, edhe ta kesh një ta kesh një nën të jesh në vetë ushqyse, ta kesh një shoqe apo një shok të ngushtë, është pak më ndryshe, kërkojnë favore tjera dhe kjo është pjesa më e dhimbshme. Kjo pjesa më e dhimbshme mund të shme. Faleminderit ne që kemi qenë. A kishin shumë kamerat me mi fokusu kam të lutem. Këto për studion urime televizionit ATV që ka fillu, edhe ju të gjithë jemi të gjatë, si ku se Zoja, ju lutem, ullësëm pak më poshtë dhe mund të pështetemi, që mos na duket edhe në pifesha, për ndryshe duket shumë bukur. O, zotë humor i jonë. Suksese. Shumë faleminderit. Shkojmë tani. Shumë faleminderit. E kemi storin në shohës. Shpresa, gruaja e cila dhe rënë shpresë. Për jalem shohës me na zbulu më shumë dhe të tina të jale. Pa tjene.